I njohur për freskinë e ujit dhe të pyjeve, lumi shkumbini tërheq çdo vit me 10 rabanor nga Elbasani. Janë kryesisht pensionista apo familjar ato që i qëndrojnë besnik turizmit lumor, të cilët e quajnë jo vetëm të bukur, por edhe më pak shpenzime. Por në ndryshim nga vitet e tjera, numri pushuesve këtë vit është më i madh. Sipas këtyre të fundit, shkak është bërë kriza ekonomike dhe rritja e çmimeve përgjatë vijës bregdetare. Shmime ka bëjt stratosfer, po ti ish i shas duan për shumë, i shoku i boli zonë e jugut, nuk e di veni, 5-10 i shas duani, do të kesh rogën 1 milion e gjusje ti ish me shas duani. Jam pensionist, edhe ti familjarisht, shfryzoj hijen dhe këta ambientin e freset. Fakti që ndron, që jo unë, po si gjithë familje shqiptare, një vaferit të skajsme. Vim sepse përvërsisht si mjetë është bërë gjeni ekonomike, por dhe më për para të ka relax. Vetëm kushtet ekonomike, asë diskutuar të tjetër. Vetëm kushtet ekonomike që e një gjumë u gjithë pa njerës. Se zdim neve të tiki më mirë në plajë në detë, të vim këtu, edhe bukën e marim me vete, gjithë ditë. Me gjitha të munges e vëmëndis nga pushteti vendorë është e dukshme, teksa kërkojnë vëmendje për turizmin lumor, ankohen për ndotje në ujit, dhe pse kjo gjë nuk i ka stepur ta frekuentojnë. Ku vjen dhe gjithkohë që ku fillon vera e deri ku mbaron. Vin mjes në orën 7, mjes 7 gjys, edhe ikin në orën 6 darkës pas ditës. Kjo si ti shikon ti, as veni një nga vene më të bukura. As i qet. Preskovemi. Sa do bëjmë këtë? Ma mirë se këtu, se këtu, ashtu. Nuk keni alternativë tjetër? Kemi me dhe tjera, po dhe këte dhe me, po kjo është ma e mund të mja. Në një gjatësi për 181 km, lumi shkumbinit ofron një vetëm plazhin e pyllin, por vënde për peshkim dhe zona piktoreske që mund të vizitohen kryesisht fundjavave.